أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دري ماذا لا دري مات إتقوى الله عز وجل صلوات والسلام على دروي محمد عليه الصلاة والسلام باش أدم شير أزود جل وعلا شوف بيتر فاميرنتي shok të ti sinqer besnik dhe me gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndruar vëzër e motre, me të kësi këli gjiratëve një porosi kërënë për ty. Jemi në porosi në radhës, ku e kemi përzjet këtë porosi nga sureja në njëse. Porosia në fjallë është rënditur në këtë sure, ajeti 124. Konkretisht kësaj sure, po Allahu Azza wa Jall në tregon se kush do të jetë prej banorëve të xhenetit apo si hyet në xhenet. Fa Allahu azza wa jalla wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-janna wa la yudhlamuna naqira. Kush bon punë mira, qoft mashkull apo femër, duke qenë besimtar, ata do të jenë prej banorëve të xhenetit dhe asbak nuk do të bëhet atyre padrejsi. Wa man ya'mal min as-salihat, kush bën punë mira, ne me kuptu që Allahu Azza wa Jall ne ka tregu që dy kushte kryesore e janë që njeriu ta fitoj shpëllimin gjigant të Allahu Azza wa Jall gjenetin e ti. Kushti i parë është imani, që pa të nuk pranohen veprat e mira. Kushti i dytë është pas imanit, kërkohet nga ne që të punojmë punë mira që ta fitojmë këtë gjenet të Allahu Azza wa Jall. Që të thotë, nuk para mendohet më pranu puna e mirë pa iman, pa as imani nuk para mendohet me që një shëndosh pa punë të mira. Nga se tek e hlesuna u gjema, imani dhe thot është bindje, shprejhe me gju, bindje me zemër dhe veprim me gjymtyrë, shtohet me punë të mira dhe paksohet me mëkate. Për të ruajtur këtë begati, këtë iman duhet pa qëtër me bo punë të mira. Nëse e synojmë rrugën e imanit dhe hyrën në gjenetin e Allahut Azze o Gjell. Dhe normalisht, duhet njerë me i kry qeshet që jenë parimore apo parsore, e pastaj të thot qeshet e cilat janë të pëlqyera fetarisht nga feja Zotë Gjellewala si pas Koranit dhe si pas sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Se përket el amel, el salihat, punë të mira, këtu dhe thot punë e mirë e islam është çdo punë që i ka dy kushte kryesore. E para për tyre është dhe thot sinceriteti për Allahun Azza wa Jall, edhe dita është të jetë kryerja kësaj pune sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo sipas asaj që ka porosit i dërguari i Allahut alajhi wasallam. Me dhekerin e untha, do të qofë mashkull apo femër, që do thot edhe mashkulli ka obligime, edhe femra ka obligime në fejnë Allahut Azza wa Jall. Dhe këto obligime normalisht nuk ka, do thot, dalime. Pra obligohet me kry namazin mashkull, obligohet me kry namazin femra. Dhe shpërblimi është për katës për ta nëse para Allahut Azze wa Jall. Fa ulaike yadkhuluna al-janna, pra të gjithë ata që kanë iman edhe bojnë punë të mira, jetojnë me islam dhe vdesin me islam, për ta Allahu Azze wa Jall në ahiret, pra ka përgatit gjenete të tia. Fa la yudhlamuna naqira, dhe nuk i bëhet padrejsi askujt. Allahu Azze wa Jall padrejsi nuk i bën kërkujt. Do thotë nga se dhe thotë, kur si bon padresi edhe ati të keqet, padresi nuk e bon asë mirët. Bile Allahu Azza wa Jall e llogarit padresin si të shumtume dhe e ka ndalu vetës padresin Zotë Gjellewala. Në hadithin kursia i badi, inni harrom të dhulma në nefsi, o gjall të ubejnë e kumë harrame, fërët të dhalemu. O ju robë të mi, e kam ndalu padresin vetë vetës time, edhe në mesin tue e kam ndalu, andaj mos bani padresi. Padresuja Allahu është gjukasi më i mirë, absolut i drejtë, edhe nuk i bën padrejsi as kujt subhanahu wa ta'ala. Nuk ja qënë punë, dhe thotë, poshtë mundin kërkujt, qoftë edhe një vepër, sa do vogull që ja ka bo, a njëri, apo e kërjes ka me gjithë para madrisa Allahu Azza wa Jall. Djetarët kanë shkoqit mësimet e porosin nga kjo fjallë e Zotë Gjellewala, e porosia e parë është, dhe thotë, se Allahu Azza wa Jall e ka bërë që imani, dhe thotë, ketë mbështjelsë, këtë mburoj për të ruajtur ata. E
e mbështjellës e mbrojë e imanit besimit dhe mbajtja gjallë e këtij imani është kryerja e punëve të mira kuptuar duke qenë besimtar. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall e ka bërë që edhe hyrja në xhenet të jetë me kushte, edhe hyrja në xhenet të jetë me parime. Jo kujt i teket me hyrje në xhenet, por me kushte dhe me parime. Parimi dhe kushti i parë është imani, besimi, që pa të nuk para mendohet xheneti, edhe parimi i dytë është punët e mira. Gjithashtu Allahu na jep me kuptu që natyra e njerëzit është e pamundur që njeriu me kryer gjitha punët e mira që i kërkon Zoti, edhe vullnetare, o fjalë, se obligimet po. Thotë në Islam fushë e përmtari është e gjerë. Shumë në 200 vepra i ki vullnetare, dhe jo gjithkujt i mundësot me kryer gjitha punët, se njeri është i mangët. Andaj, dikujt i ka qelë dera i jep shumë lëmosh, se dhe ka. Dikush i është i veçum që s'ka mundësime dhe ka, por agjeron shumë, vullnetarisht. Dikush bën dhikër shumë, nuk bën se dhe ka, nuk jep, dhe nuk agjeron, po bën dhikër, parësish nga natyra e njeriot. Gjithashtu, në parem, se i përket shpëblimit edhe në dëshkimit të Allahu Azza wa Jall, jenë të barabartë, njëjtë, edhe gruja dhe burri. Ka kryer një punë keqe, një gru në burë, ka mundu shku para Allahu njëjtë. Njëjtë, dhe thotë, edhe në shpëblimin e punëve të mira. Dhe ashtu prej dobive është se i dhojtarët nuk do të përfitojnë as pak nga punët e mira që i kanë bërë në dunjë, nuk do të kenë shpëblim për ta në ahiret. Dhe normalisht s'ka shans me hy, thotë, nëse des me pa iman. Edhe është mushrik apo i dhujtarë në gjenetin e Allah të zhërë. Është e pamundur dhe kjo është ligj i Zotit Xhelleuala, që pa iman nuk ka gjenet. Se për këtë punë të mirë, Allahu u akthen në dunjo, duke u dhënë shëndet atyre edhe pasuri. Mirë po, në ahiret, i për dënim i dhemë shënë para Zotit Xhelleuala dhe për ta nuk ka shpëblim. Dhe është po Allahu Azza wa Jall në e me kuptu që jënë begata, jënë gjigante, thot në Islam, imani dhe puna e mirë. Qënë dy karakteristike që e karakterizojnë muslimanit dhe muslimanit e devoqme, të cilët e synojnë knasin e Zotë Gjellewala dhe gjenetin Allahu Azze o Gjell. Dhe Allahu Azze o Gjell të regon të dhe që këta janë shëqëri ideale e zgjedhur që ka zgjedh Allahu Azze o Gjell në dunja dhe në ahiret. Dhe ashtu shifët dhe qartë dhe rahmeti i madh i Zotë Gjellewala që Allahu Azze o Gjell nuk e ka obligu njeriu me kryt gjitha punët e mira, po flasë për ato vullnetare, nga se e ka di që njeriu është i mangët dhe nuk ka mundësi ta bëjë një gjë të tillë, por e ka bërë që puna shërblehet shumë fish në këtë fe, të veproj pak dhe të shërblehet shumë, si që dijmë rregullën një punë e mirë me 10 fish dhe 700 e pa kufi. Kjo është mëshira gjigante e Zotit Xhelleuala ka shiruar të ti, subhanahu wa taala, dhe Allahu dhe thot nuk në ngarkon jashtë të mundësive, fëtë të kullohen me sëtatën. Të të një Allah së të këllë mundësi, lehu këllë i fullohen nëse lehu se Allah nuk e ngarkon asë kënd për të mundësive që i ka. Dhe së thot për nga zënë fejda e mërë të këmë bëshenjën fëtë u bëmin hu me sëtatën. Nëse ju dhuraj dhe obligoj të shka, kryrën e atë, dhe thot atë së keni mundësi, dhe thot si pas mundësive me kryrë atë. Gjithashtu, ne me kuptu kjo feje bukur që në Islam, në këtë feje dhe thot ka dhe punë që janë vullnetare. Janë do thotë punë të cilat për të ka shpërblim, mirë por nëse lihen anash nuk ka ndëshkim për të. Dhe ka punë që janë obligative parsore që pa to nuk paramendohet me qenë imani i shëndosh, bil nuk paramendohet me qenë imani dhe fare. Andaj kjo fjo është me kondita, kjo fjo është me regula, jo si dushti me hynë në Islam, jo si dushti do thotë me jetu, por nëse pranon me qenë në umbrellën e kësaj feje dush me jetu si pas ligjeve dhe parimem që i ka caktuar Allahu Azza wa Jall dhe i dërguar edhi Muhammedi a.s. Andaj punët e mira vullnetare në mbrojnë neve punët obligative nëse kemi në të mangësi. Si që është për shembull puna e suneteve të namazit, njerëzit shpesherë janë shkalojnë këtë punë. Dikush ka një marë syje, dikush e parë syje se i ka me tradita dhe hobi. Andaj ka mos i ka mangësi në farz, atëre e plëtson mangësi në sunete. Qëfar mangësi o fjore? Jo mangësi e për shembull ka rrumë bo një sejde, apo jo mangësi e ka rrumë bo një rukun. Jo mangësi e përshamon ka arru me në të shëhudin e parë, jo, këto mangësi si plëcojnë sunetet, këto do më plëcu ndryshe, po flasë mangësi përshamon s'ka qenë shumë i koncentru në namaz edhe gjenet e tjera të kësaj natyre. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall për të joshë robët e ti, edhe do të më pajis me iman,
edhe me popullën të mira, Allahu Azza wa Jalla ka cekë dhe thotë shpërblimin, dhe thotë me gjenet, në mënyrë që robrit të joshën edhe të punojnë, edhe të përgatiten për këtë takim, dhe thotë nesër para madhërisë së Zotit Xhelle Uala. Tha Allahu Azza wa Jalla, men amile sejjeten, në jetë edhe fela juza illa me thleha. Kush bon një punë të keqe, nuk shpërblet me diçka më shumë pos në sa vetë për të keqë që ka bërë. Omen amila salihan min dhikrin aw untha wa mu'min, fa ulaika yadkhuluna al-janna. Yurzaquna fiha bighayri hisab. Kush bën punë mirë, shof mashkull apo femër duke qenë besimtar, Allahu ata ka me i fut në xhenet. Edhe ka me i furnizuar me furnizim do thotë të pakufishëm. Do thotë s'ka numër caktuar që e cakton këtë shpërblim të Allahut azza wa jalla. Pastaj në nxaj bil hasenati fe lehu ashru amthaliha, kush e bën punë mirë te Allahu shpërblet 10 fish. O men nxaj bil sayyi'a fe la yujza illa mithla wa hum la yuzlamun. Sunan al-anam, kush bën punë të keqe nuk shpërblet ndryshe pas sipas asaj që ka vepruar do të thonë sa punë të keqe dhe dëshkimi dhe nuk i bën padrejti Allahu askujt. Pastaj në sunan an-nahl, men amila salihan min dhikrin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kush bën punë të mirë, shof mashkull apo femër të këshin besimtar, kena me jedhon mundësu atyme një jetë të rahatshme, begatshme, dhe ata kena me ishpërblit në gjykimet me më mirë edhe me ma shumë nga e që kanë vepru. Gjithashtu Allahu thot për ata që kanë bërë punë mira, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi wa amila amila minkum min dhikrin aw untha. Dhe Allahu azza ka premtuar dhe ju ka përgjigj besimtarve dhe besimtarve të cilët e thot bojnë punë të mira, qofshin mashkull apo femër, se atyre Allahu nuk kam ja hoqum poshtë mundin edhe lodhjen që e kam bu. Gjithashtu, kjo fe na jep me tregu që është feja drejtësisë, edhe femra nuk privohet nga mirësia, nga shpërblimi që shkaqim kohën e ignorancës. Andaj, edhe femra, edhe mashkulli obligohet në obligime, po edhe femra edhe mashkulli shpërblehet për kryerjen e obligimeve, edhe femra edhe mashkulli ndeshkohet për lëndjen e obligimeve. Gjithashtu, ligji islam që Allahu nuk e ngarkon asë një njëri për të mundësive që i ka. Allahu Azza wa Jalla në ka tregu që kjo fe, Zot ka shumë lloj shmëri të punëve të mira. Andaj, ati që i letësohet një punë e mirë, për shama duku i të letësohet që shtamë, ma gjëru, e të gjëra në file, duku i të letësohet me bo dhe kele të bo dhe kele, duku i të letësohet me dhonë së dhe ka, letë jape së dhe ka. Dhe Allahu, në gjdo kënë që ka kriju, i e ka letësu fushve për në të një ati. Gjithashtu, gratë janë, dhe thotë, nëse kemi drejt me thonë, thotë si motra, apo motra të burrave në atë kuptimin e fjalës se ato obligohen, që është obligohen, dhe thotë burrat me punë të mira, pos nëse vjen në një argument shëriatik, që në thotë që gratë për shumë lirohen nga kjo qështje, si që është për shumë periudhe e mësëcioneve, që është endalume në atë kohë me falë amasë. Pasaj, drejtësia Allahut Azza wa Jalla mes dy gjynive dhe begati që Allahu ka dhënë mbi këto gjyni, dhe thotë që Zoti Xhelle Uala nuk e ngarkon asnjën për tyre jashtë mundësive dhe Allahu ua stërmazon dhe ua shumëfishon punë sevapot të dy gjynive. Dhe thotë Allahu Azza wa Jalla nuk i bën padrejtësi robët e Xhelle Uala asnë me shtu dënimin, asë do thotë me paksu shpërblimin, nga se padresin e Allahu ja ka ndalu vetës e ti. Kështu shifët qartë vlera imanit, vlera punët mira, vlera pasimet e sunetet dhe nga mejtet a.s. sa që Allahu Azza wa Jalla e ka bërë që thotë këto tre elementit jenë kyqë dhe kryesor me hynë gjenet, imani, puna mirë dhe pasimi i sunetet e Rasulullah s.a.s. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla pra e ka bërë që tjetë ndalu me padresia normal dhe nuk i bën padrejti askujt, sa që Allahu gjikon me drejtësi, me urtësi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha adhaba ahla samawatihi wa ahla ardihi la'adhabuhum wa huwa zalimun zalimin lahum." Hadithin e ka transmetuar Abu Dawud dhe ka transmetuar Sheikh Albani. Thot nëse Allahu Azza wa Jalla të dëshironte apo të dënonte të gjithë banorët e qeve dhe të tokës, do të dënonte të thot duke mos i bërë atyre as pak padrejti. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla thot na ka cek, nuk ka thonë për shembull obligoni vetëm me gjëra, por na ka cek se janë gjërat primare, se janë gjërat do thot që nuk janë primare sikurse rangu i primares. Andaj çdo gjë ka vendosur vendin e vet Allahu Azza wa Jalla, çdo gjë do thot e ka pozicionin dhe vendin e vet. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla
për pos që Zoti Gjelevala ka përgatitur shkollën e enkas në xhenet për ata që kryjnë punë të mira, Allahu Azza wa Jall ka bërë që të jap shpërblim muslimanit edhe në dunjë, të jap shpërblim begatin jashtë shpërblimin e xhenet. Ndërsa për jo besimtarin, Zoti ja kthen në dunjë, ndërsa në xhenet do thot nuk ka për të hajër, edhe nuk ka për të do thot punë të mira dhe nuk ka për të shpërblim. Nga se normalisht punët e tyre në dunja bëhen në thonë pluhur dhe në ahiret bëhen pluhur dhe hi për shka kufrit e shirkut e në eshërak të e jahë bëtan në amelu vële të kune në amel khasirin. Nëse do të bëjë shirk do të bëhen pluhur dhe hi punët e tua do të jesh i falimen tu mjesër në gjukimit inë hu me ju shrik billef dhe harram Allahu alihi lëgjene wa ma hu nar aje cili i bon shirk Allah dhe des në shirk Allah dhe ka bo haram ati gjenetin se do që bon pun mira edhe me qëndimi ti o zërë mi gjehnimet Allah i në rujt. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall të thot me këta jet u ka dëmëntuar dhe Araba në atë kohë të thot mentalitetin se du t'jepet për përsi mashkullit, du të qëtë mashkullit nga zdo gjë nga se ka qenë të ditë e keqe edhe normalisht e kam pas të ditë që femrat ose me imbyt ose me ishduk për shkak të shikimis, për shkak se kinë se martohet të burë dhe s'ka hajë pjusaj, edhe për shkak të nderet. Dhe Allahu e privilegjoj, femën duke thënë që është e bërëbash me mashkullin në obligime, për posë se vjen në argument, që në ndonjë obligime veçon vetë mashkullin, e dite është e bërëbash në shpëblime dhe në ndëshkime dhe s'ka dalime në këtë qështje. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka bo me kuptu që përderisa e ka lidhë ngusht pranimin e punëve të mira me iman nuk kupton që pa iman së përnohet puna mirë edhe nuk kupton që nuk paramendohet imani pa punë të mirë nga se nuk është imani vetëm pretendim, vetëm fjalëgoje por është dëshmi me punë të mira andaj ka të regu që këto të dyja dhe thot i kanë edhe dy gjëra tjera e para është ikhlasi, sinceriteti dhe të kjo punë të mira edhe kjo punë të mirë për posë që do të me qenën dhe thot nga me iman për mes imanit për posë që do të me qenë me ikhlas do të me qenë edhe por përshmëri me sunetin e Resulullahit sallallahu alajhi wasallam me vetëm një qëllim që më arritën do të thotë drejgjën apo shkallën më të lartë të islamit ajo është ihsani pamirësia Allahu na mëson të përfitojmë nga këto dobi në këtë ajet zotë të mësimit alhamdulillahi rabbil alamin.